Përshëndetin zënës të dashër, po takojmë së rish, tani në lëndën e gjuhës Shqipe, ku për ju sot këm përgatitur një sinë mësimore, të lexojmë Fëmeria e Michelangelos, gjuha Shqipe, paqe 157. Rezultatet për këtë njësi mësimore. Lexon tekstin me intonacionin e duhur, ritregon tekstin në mënyrë të pavarur. Para vetit, do t'i keni librin e gjuhës, faqe 157. Kur keni qenë fëmi? I kujtohet diçka nga fëmiria juaj? Sigurisht se ju kujtohet. Se çfarë keni pas dëshirë të bëni? Ja, fëmi, kur keni qenë? Mirë po dëshirat e fëmive gjithmonë janë. Po sa fillojnë të dinë, marin lapsa, marin gjyra dhe flet, dhe fillojnë gjithmon të vizatoj. Pra ndaj, edhe kitë tekst, do të në tregoj diçka për një fëmi dhe për dëshirën e ti për vizatim. Po ju, a e do një vizatimin? Sigurisht se e do një të gjithë, sepse me zi pritni edhe ju të vijora arti figurativ edhe të vizatoni si pas dëshirës, apo se çfarë ne ju themi. Fëmi të dashur, tani do të fillojmë dhe të lexojmë tekstin në librin e juaj të cilin e keni faqe 157. Fëmijëria e Michelangelos. Me 6 mars 1475, linde në Karpes të Italis një foshnjë që i vonë emrin Michelangelo. A ishte fëmija i dytë asaj familje. Emma Francesca, atë kohë ishte 19 vjeqë, kurse jati Ludoviku ishte 31 vjeç. Një vit më vonë, jati Ludoviku shkoi në Firenze. Michelangelon e vogël e lanë në Setinjë, ku kishin një pronësi të vogël në kujdesin e një taje, gruaja e një gurgdhënës. Më vonë, Michelangelo e thoshte se nuk ishte për të ditur, që u donte atë shumë zanatin e tij, sepse kishte marrë bashkë me qumshtin që kishte rritur. Deri para një shekulli, rrueshin pikturat e para të vogëlushit në murit dhe katin e poshtëm të shtëpisë atërore. Fëmija nisi të vizaton të sa po arriti t'i përdor të duart. Familja u shtua. Vëlezërit e Michelangelo së morën me tregti, që ishte një profesion shumë i përhapur në Firenze. Michelangelon donin të bëni njëri të ditur. Pra ndaj e futën në një shkollë që të mëson të gramatikën. Por djallit i pëlqente më shumë të vizatonte dhe të vërtite në për studio të piktorëve. Michelangelo nuk donë të mëson të më në shkollë dhe mendon të vetëm për pikturë. Për indërit, që vlerësonin më shumë të rektin se pikturën, ju kundërvun dhe arritën deri aty sa të arrinin që të hishte dorë prej saj. Michelangelo nuk u dërsua. Më 1 prill të vitit 1488, i ati nënshkroi me 2 piktor të mëdhenj të asaj kohe një marveshje. Si pas kësaj marveshje, djali duhet të kalon të prantyre një periudhë 3 vjeçare. Për të mësuar vizatimin dhe pikturën dhe për të bërë gjithë shka që do t'i kërkoni. Jati, jo vetëm që nuk do të paguon të gjë për këta 3 vjet, por për kundrazi, dy mjeshtrit morën përsipër t'i pagunin ati 6 florin vitin e parë, 8 vitin e dytë dhe 10 vitin e tretë. Michelangelo ishte 14 vjeç atëherë kur u diktoi prindërve vëllëtin e vet. Njëri nga mjeshtrit e mëdhenj, Domenico Ghirlandoja, ishte një nga piktorët më të mirë të qytetit. Në atë kohë, a ishte futur një punë me rëndësi, të ripërtrin të pikturat e një katedralje. Një ditë kur mjeshtri mungonte, Michelangelo pikturoi skelat me të gjithë personat që punonin mbi ta. E bëri këtë me aq saktësi, sa kur e pa Ghirlandoja, tha i habitur se ky djalosh do të bëhej më i aftë se ai. Por, pashkuar shumë kohë, admirimi u kthye në zili.
Një zili që a i zuri ta shfashte në shumë raste. Me që përparimi idealit të ri po e linte gjithnjë e më tepër në hije, Ghirlandoja nuk pranon të jip të librin e skicave, që të tjerët mund të përdonin kur të donin. Atëherë, Michelangeloja i ponohi një reng shumë të lezetshëm. Ghirlandoja u kishte dhënë të kopjoni një ponim të ti, ku kishte vizatuar një kokë. Michelangelo i ktheu një kokë të zverdhur të vjetër dhe mjeshtri nuk e kuptoi fare se ç'e vizatimi i vet. Por nxënës e tja plasën të qeshurit dhe atëherë u mor vesh se Michelangelo e kishte kopjuar kaq mirë kokën dhe kishte zverdhur fletën me ty në një mënyrë të tillë që Ghirlandoja nuk ishte në gjendje të dalonte punën e ti nga ajo e nxënësit. Pra nxënës së dashur, e kuptuat pjesën, atëherë tani do të flasim diçka për fjalët e panjohura, me të cilat ju ishin fjalët e panjohura. Taj a grua. Grua që rrit me qumë është gjiri një fëmijë, jo të vetin, me ndesh. Vërtitem, sillem këtu, shkoj. Ri për të ri, bëj si të ri. Katedrale. Kisha kryesore një qyteti. Skele, pjesë e bërë me trare dhe rasa gjandërtimit të një godine. Reng, dredhi që i bëhet fshehua rezidikujnë. Indëgjuat fjalet e panjora? Po ju nëse keni ndo një fjal tjetër të panjora, sigurisht si mendimin e përindrëve, do t'i gjeni edhe atët fjal. Bisedoj. A tregot në gjarje në këtë tekst? A rendit në gjarje si pas radhës? Qëfar është këtë tekst? Tregim, vjersh, për radhë, apo shpjegim? Me qënëse e patë, se bë fjalë për fëmijërinë e një fëmije, atëherë këtë tekst për në delë se kemi të bëjnë me tekst shpjegues. Kujdes. Në tekstin, fëmiria e Michelangelos, ngjarjet janë të vërteta, personazhet janë të vërteta, ngjarjet radhiten si pas radhës. Ky tekst nuk është as tregim, as vjersh, as po radhë. Në këtë tekst, autori jep të dhëna dhe shpjegime për jetën e Michelangelos. Atëherë ky tekst është një tekst shpjegues. Në zënës e dashur tash së bashku me juve, do të punojna një pesvargësh. Ku e dimi se për pesvargësh e kemi një emër, dy mbiemra, tri folje, një fjali dhe një synonim. Atëherë, në bazë të pjesës kemi marë emrin Michelangelo. Çfarë ishte Michelangelo? Ishte i shkallë. Edhe ishte i vendosur. Pse ishte i shkallë? Sepse kishte shkathësi piktorime, ndërsa ishte i vendorësës, sepse për kundër të gjithave të cilët prindrit nuk donin, a i prapë se prapë vazhdoj me vendosmërin e ti për vizatimin pikturën. Qëfar bënte vizatonte? Gjithë një mendonte se si të arrin të qëlimin e vetë dhe gjithmon pikturante. Michelangelo e donte shumë pikturë. Dhe sinonimi fjales fëmi. Sepse Michelangelo ashtë si në moshën e vogël dëshironte të bëhi një piktor i madh. Dhe krejt në fund detyrë për ju. Lexoni tekstin dhe përgjigjeni pyetjeve. Ku dhe kur lindi Michelangelo ja? Ku e kaloi fëmirin, ku shkujdesi për të, qëfar donin të bënin prindrit e ti, pa i vetë, qëfar kishte dëshirë, si veproi më në fund a i, si sili a i me mjeshtrin e ti. Dzënës të dashë, faleminderit për vëmendje, miru pafshim orën tjetër.